Unë jam i bindur se Shkodra do të votoj Partinë Demokratike të Shqipërisë. Unë i pa shtendën parlament, bashkën. Unë merresha me Saliun, gjysë me grupit Lulit, bërtisë dhe pro Saliut. Ju bëj thirrje që ditën me 6 mars, logon e vetme që do votoni do tjetë shtëpia e lirisë. Ditën e sotme filloi zyrtarisht fushata elektorale për zgjedhjet e pjesme vendore të datës 6 mars. Deri tani ishin ditë nxemje përpara se të hidheshin në sulm tre emrat e politikës së ditës: Edi Rama, Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Kryeministri e merr me qetësi pasi përfiton nga sherri mes Bashës dhe Berishës, ose më saktë nga kasafytja mes tyre sjellin vota për kryeministrin. E ndërkohë Sali Berisha dhe Lulzim Basha e kanë betejë etike për fatin e tyre personal në politikë. Dhe nëse Basha humbet fell, pra del parti e tretë në të gjashtë bashkitë, atëherë nuk ka demokrat që mban atë në krye të Selejs Blu. A doni një krye bashkiak i cili ta vendos Shkodrën në funksion të agendave personale dhe pazare dhe personale të Edi Ramës dhe Tom Doshit? S'ju dëgjoj? Edhe njerë! Atëherë votoni Partinë Demokratike! Ndaj këto zgjedhje lokale janë kthyer në zgjedhje politike për dyshen e përçarë Berisha Basha. Por, edhe për Berishën këto zgjedhje janë basti ti fundit në politikë. Nëse humbet, pra kandidatët e ti dalin në votat të tretë, atëherë Sali Berisha duhet të ikë me vrap nga politika dhe nga drejtësia. Asgjë nuk mund të pengoj shtëpin e lirisë pa arritur fitoren e merituar. Kjo Parti Demokratike sot është në këmbë, është opozitë e vërtetë. Është ajo që prisin me padurim shqiptarët. E ndërsa nga sot deri në zgjedhje janë ditët e sikletit politik për të dy, pasi secili thot se kanë demokratët me vete dhe pas vetes, por më datën 6 mars do të shikojmë vota se sa kanë secili, pasi janë sakatuar dhe dërmuar me njëri tjetrin. Pavarësisht se Basha dhe Rama kanë filluar të hedhin teza me analistët e paguar prej tyre se këto janë zgjedhje lokale, përsëri në thelb me situatën e krijuar në opozitë dhe në Partinë Demokratike, këto zgjedhje janë kritikisht politike. E kështu që asnjëri prej të treve të mos mundohet të justifikojë nesër humbjen. Duke e llogaritur se Shkodra dhe Durrësi janë dy bashki të mëdha, dhe ku testimi mbetet real se si do të jetë në realitet kreç Shqipëria, ndaj edhe përleshja elektorale do të jetë e fortë dhe treguesi peshës politike. E përsërisim që sidoqoftë që do dalin zgjedhjet për Ramën, përsëri ai do të gjejë një shtekdalje. Përsëri ai do të gjejë një shtekdalje si mjeshtër që është, ashtu siç e gjeti me vendimin e gjykatës kushtetuese kur humbi përballë presidentit Ilir Meta. E ndërsa me Sali Berishës edhe Lulzim Bashës, kjo nuk është fushat, por betej për çdo vot. E kështu më datën 6 mars në darkë ose të shtunën më datën 7 mars, kur dalin dhe rezultatet e këtyre votimeve, njëri prej tyre ikën përfundimisht në shtëpi, ose Sali Berisha, ose Lulzim Basha.